Problemet me testimin ekstern nuk kanë të ndalur. Testimi parashikuar të filloj në ora 9 të shtyrë për 2 orë për shkak të rënjës së sistemit. Nxënësit e shkollave të mesme nga e gjithë Maqedonia janë detyruar që të presin deri në ora 11 derisa janë rregulluar defektet. Problemin e konfirmoi edhe drejtori i gjimnazit të Zeflush Marku Faruk Zeçiri. Në shkollën e mesme Zeflush Marku, testimi ekstern filloi me pak me vonesë, domethënë për 1 orë. Grupi i parë që duhej të testohet në ora 9:30 do të testohet në ora 2 mbasdite, për shkak se kishim probleme me zbritjen e testeve. Tash grupi i dytë ka filluar normal, domethënë është duke zhvilluar normal procesi i testimit ekstern. Nxënësit të cilët u testuan në grupin e dytë në gjimnazin Zeflush Marku u shprehën se nuk kishin hasur ndonjë gabim në pyetjet e testimit ekstern, pasi në lëndën ku ata u testuan ishte në gjuhën maqedonase. Ndërkohë, Ministri i Arsimit nuk ka regjistruar problemin me softwarin dhe raportoi se testimi ekstern po zhvillohet pa probleme. Sipas informacioneve nga qendrat tona, testuesit e angazhuar dhe vëzhguesit në këtë moment testimi zhvillohet pa probleme, ndërsa në disa shkolla edhe ka mbaruar. Sipas të dhënave nga qendra për mbarvajtjen e provimit, testimet eksterni nënshtruan 19.931 maturant në dy lëndë, testimet dosgjas deri me 29 shkurt.